Politike opozitare jashtë parlamentit kanë vendosur tu rikthehen protestave dhe para protestë kombëtare që ato do të organizojnë do të jetë më datën 22 shkurt. Gjithsesi detajet në lidhje me atë që është vendosur dhe si do të organizohet kjo protestë, na i përcjellën një komunikim të drejtë për drejtë nga Selia Blu, kolegu Elis Memelli. Elis? Besi ka qenë një ide e hedhur nga një prej disa kryetarëve, pra 61 kryetarëve të Partisë Demokratike gjatë mbledhjes me kryedemokratin Zotirin Lulin Basha, ku ka theksuar se për të rikujtuar djegjen e mandateve në datën 22 shkurt, ai ka theksuar ose ka kërkuar që të ketë një protestë simbolike përse i përket kësaj çështje, ndërkohë që nga ana tjetër pritet që Lulin Basha pak minuta më vonë të takohet dhe me kryesinë dhe me ish deputetët, ku natyrisht do të konsultohet dhe gjithashtu do të flasë përse i përket vijimit të aksionit opozitar. Pra, ende nuk ka një datë konkrete përse i përket zhvillimit të një proteste të mundshme kombëtare nga opozita e bashkuar, ku natyrisht ka qenë një propozim i bërë nga njëri prej kryetarëve të degëve në përrreth të Partisë Demokratike, cili ka deklaruar se për të kujtuar djegjen e mandateve duhet të bërë kjo protestë simbolike. Pra Alis, për ta sqaruar edhe një herë, informacioni se do të ketë më 22 shkurt nuk është akoma zyrtar? Ende nuk është i konfirmuar informacioni, sipas kanaleve tona të informacionit, duket se ende nuk ka një informacion zyrtar. Nëse zoti Basha do të jetë në dakordësi të plotë me propozimin e bërë nga kryetarët e degëve të rrethëve për të patur një protestë simbolike për të kujtuar djegjen e mandateve në datën 22 shkurt. E drejtë, ndërkohë Alis, shkurtimisht le diçka tjetër, se duket një farë paradoksi edhe në veprimet e opozitës. Pikërisht, dje është vendosur të ulen një tërësi të përbashkët për reformën zgjedhore, ndërsa nga ana tjetër mund të ketë pra sërish një rikthim të protestave. Cila do të jetë agjenda e mëtejshme e Partisë Demokratike për qënë edhe një më qartë ose ata që në ndjekin? Pra, nëse ne kemi parë që ditën e djeshme opozita ka vendosur që të jetë pjesë e tryezës për ndryshimet për reformën zgjedhore, ku natyrisht opozita e jashtme parlamentare do të jetë pjesë e kësaj tryeze me këshillin për të diskutuar ndryshimet, por gjithashtu dhe propozimet e saj, të cilat tashmë priten që të vijnë në datën 15 mars, ndërkohë që nga ana tjetër është një propozim, duhet theksuar fakti që nuk është një propozim zyrtar ende konkret për sa i përket një zhvillimi të mundshëm për një proteste në datën 20 dyshkurt, për duhet pritur më tej takimi i cili fillon rreth orës 19 midis kryedemokratit zoti Lulxhin Basha dhe ish deputetëve demokrat, por gjithashtu dhe kryesisë së Partisë Demokratike për të mësuar diçka më tepër se çfarë përket se çfarë dhe çfarë pritet që kjo mbledhje të propozojë, ku natyrisht do të mësojmë diçka më tepër pas fillimit të takimit. E qartë, mirë listë, falenderoj për momentin për informacionin që përcolli në këtë komunikim të drejtë për drejtë, ndërsa për të sqaruar edhe një herë për të gjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur, ende nuk ka një vendim zyrtar pra pavarësisht asaj që u deklarua më herët për një protest kombëtare më 22 shkurt nga ana e Partisë Demokratike dhe forcave të tjera opozitare. Ka qenë kryetari i njërit prej degëve të rrethëve të Partisë Demokratike që ka propozuar që data 22 shkurt të jetë një protest simbolike në kuadër të një vjetorit të djegjes së mandateve nga Partia Demokratike.